Rahim, në emër të Allahut, mëshiruesit, mëshirëbërësit. Të nderuar teleshikues të televizionit Koha, mirë se vini në emisionin Mesazhe Ramazani 2025. Jemi në vend ku thuajse çdo hoç i këtyre trevave ka mësuar në këtë vend. Jemi në vatrën e dijes islame e mëgjër, në medresen Isabeu Shkup. Emisionin ton këtë radhë do ta mbajmë pikërisht në ambientin e ngrohtë të kësaj shkolle dhe për të mësuar më shumë rreth medreses Isabeu, e kemi në emision drejtorin general të medreses, doktor Islam Islami. I nderuar, mirë se vini në emisionin ton. Ju faleminderit, mirë se u gjetë. Atëherë, meqense vitin e kaluar është shënuar edhe 40 vjetori i themelimit të medreses, a mund të na flisni diçka rreth historikut të medreses Isabeu? A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Sadaqallahu al-azim. Sa i përket historikut të medreses, medreseja ka një histori të veçantë të formimit të saj, ku historiku i medreses fillon nga perandoria osmane, shekulli 15. Pastaj prej shekullit 15 e këndej ka pas ndërprerje të saj, ku ajo vazhdimësia asaj ëndrrës së medreses që të kontribojnë në trojet tona këtu në vend ishte nga viti 78-9 fillimi, ku në vitin 84 vetëm fillon çështja e medreses. Themelohet kështu siç e shohim ne, me iniciativën e Bashkisë Fetare Islame të asaj kohës, të cilët japin një kontribut veçantë. Dhe prej 84-tave deri 2024, që 40 vjet medreseja, e cila funksionon, kontribon, e cila ka nxjerr kuadrot në gjitha profilet e saj, ka nxjerr edhe kuadro në aspektin profesional të hoxhallarëve, të cilët janë të stërmbushura në gjitha porët e njerëzisë, duke marrë edhe diasporën, edhe këtu të gjithë kontributi i krejt hoxhallarëve është pikërisht nga kjo vatër arsimore, e cila është medreseja Isabeu. Është interesante se ky 40 vjetori medreses të cilët e organizuam bashkëpunim me Bashkinë Fetare Islame, me gjitha muftinit, ishte diçka e veçantë për shkak se jepet një pasqyrë a asaj se çka është medreseja dhe si, ku është rrugtimi i medreses. Në këtë 40 vjetor të cilët kishim edhe manifestimin e veçantë, i respektuam ish drejtorët e medreses, duke filluar nga fillimi i hapjes, ku bëm edhe një dokumentar me ish drejtorët, ku kishim profesor Sabaudin Efendi Mahmutin, kishim profesorin e nderuar Bari Aliun, profesorin Muhamet Mustafën, i ndjeri Muhamet Iseni, i cili ka kontribuar në këtë vatër arsimore, dhe aktuali i cili ka qenë profesor Ibrahim Efendi Idrizi, ku tash unë jam drejtori i pas krejt këtyre drejtorëve të cilët kanë dhënë kontributin dhe e kanë mirëmbajt medresen në atë formë, siç e shohim ne. Ne bëjmë vazhdimsinë e asaj dhe ne respektuam gjithë këta ish drejtorët duke u dhënë nga një dekorat, përpos ish drejtorët të cilët respektuam edhe ata të cilët kanë dalë në penzion dhe janë gjallë ende, që kanë një respekt të medreses, sepse kanë kontribuar një kontribut veçantë, ato kanë qenë që e kanë mbajt krejt këtë medrese, këta 40 vite. Kemi edhe të ndjerët profesor të cilët kanë kaluar në botën tjetër, amshim Zoti i mëshiroft të gjithë, por aktivitetet e radhës besojmë dhe shpresojmë që dhe ato të i respektojmë në një formë të veçantë familjar të tyre, duke mos i haruar asnjëherë, duke bë dua pikërisht këtë muaj në bekuar të Ramazanit, që Zoti i mëshiroft gjithë për krejt atë kontribut të cilët kanë dhënë, ato kanë lanë gjithçka, ne jemi nxënësit e tyre, që ne hapërojmë rrugtimin të tyre. Në manifestimin 40 vjeçar kishim edhe veçuri, patëm edhe 2 ilahia të veçanta, enkas për medresen, që kanë dalë diçka bukur, besoj për njerëzit, kishim aktivitete, thirrëm të gjithë bashkësitë fetare islame
të cilët gravitojnë në Ballkan, duke I veçuar edhe drejtorët e medreseve, duke filluar nga Prishtina, Shkodra, duke vazhduar Zagreb, Malzi, Preshef dhe gjitha medreset Novi Pazar në Bosnjë, ku na respektuan të gjithë dhe besoj që ishte një manifestim apo një veçori e veçantë për medresantët, por kisha thënë publikisht që ngelëm duke mos I thirrur edhe një pjesë të madhe të medresantëve, pasi që janë shumë, por çështja e sallës të cilët e kishim në dispozicion pak u fokusuam në numër, por besojmë në mirëkuptim tek gjithë, sepse medresen gjithë e duan, gjithë e veçojnë dhe gjithë dojnë t'jenë në ambientet e medresesë. Kur përmendet medreseja, e kuptojmë që dalin vetëm profile hoxh. Mirë po, në realitet ka që dalin edhe profileve shumë të ndryshme, që kanë studiuar, mësuar këto medrese e pastaj kanë ndruar drejtimin. Do thonë nuk duhet që patjetër të bëhet hoxh dikush I cili mëson në medrese. Unë kisha thënë që në medrese I merr bazat e hoxhës, por nuk do të thotë që ngelet me ato baza. Zhvillohet, përgatitet edhe në profile të ndryshme. Ne me të vërtetë është ajo që e ka bazën, që është I perfektizuar në ato çështjet fetare, por është I perfektizuar dhe I mundësuar edhe në vazhdimsinë e drejtimeve të ndryshme. Nga përvoja, ne kemi të cilët kanë vazhduar drejtime të ndryshme dhe kanë arritur suksese, si në atë aspektin juridik, në aspektin politik, në aspektin e diplomacisë, në aspektin e drejtimeve filozofike, sociologjike, në aspektin e menaxhimit, ku kanë marrë poste të ndryshme nga kjo medrese. Do të unë kisha thënë, medreseja luan një rol të veçantë, që jashtë profilit klasik hoxh, ai sot e luan një rol shumë të veçantë të asaj që e përgatit njeriun për të sfiduar, për të ballafaquar me gjitha sfidat e jetës dhe t'jetë I suksesshëm, se nuk është vetëm të ballafaqosh, por është e rëndësishme suksesi, ku kemi nga medresantët të cilët kanë arritur në tituj shkencor, do të thotë në drejtime tjera ndryshme, që kjo është kënaqësia e medresesë, kjo është ajo veçoria e medresesë 40 vjeçare, por kisha me thënë edhe 555 vjeçare të asaj të cilët nga themelimi e në këta troje tona shqiptare. Momentali si vijon procesi edukativ arsimor në medrese? Procesi edukativ arsimor vijon me ato standardet e kohës të cilët janë të kërkuara, duke pas lanë të ndryshme, jo vetëm ato fetare, por kemi landë edhe gjuhësore, kemi edhe landë shoqërore, që një medresant përgatitet në 3 tabore të landeve, kisha mujtë me thanë këtë formë, këtë mënyrë, që kemi edhe landë shtesë gjuhësore, ku kemi edhe gjuhën gjermane, cila është zgjedhore, është me këta të rejat, me këtë vazhdimsimin e kërkesave të reja, që funksionon në formën më të veçantë, nxënësit janë të kapshëm, janë të përgatitur, profesorët I kemi profesional të gjitha profileve, shkohet në atë aspektin e profesionizmit, që ambienti medreses kisha me thanë u konkuron edhe shkollave private, bile mund të jetë edhe një shkollë më e preferuara nga kërkesa që kemi, nga interesimi që kemi, nga ajo ambienti shoqëror që kemi, jo vetëm me medresen qendrore këtu të gjinisë mashkullore që kemi këtu, por edhe me paralele të cilët I kemi, paralele e vajzave në Shkup, paralele e vajzave në Tetov, paralele e vajzave në Gostivar dhe ajo paralelja e djemve në Shtip, ku me krejt këta paralelet kemi një veçori të veçantë të gjithë përgatitjeve tona të cilët ju afrojmë nxënësve. Ju falenderojmë për këta informacione të rëndësishme për medresen dhe me qenë se jemi në muajin e Ramazanit, padyshim që nxënësit tuaj, po edhe stafi akademik bëjnë aktivitetet ndryshme gjatë këtij muaji. Cilat janë aktivitetet cilat do t'i bëni gjatë muajit të Ramazanit?
Aktivitetet e medresesë janë të veçanta, posaçërisht në muajin e bekuar të Ramazanit, që kemi aktivitete të nivelit të profesorëve, të profesoreshave, aktivitete të nivelit të nxënësve dhe nxënëseve të medresesë, ku të gjithë janë aktive në bashkëpunim me Bashkinë Fetare Islame, në bashkëpunim me muftinitë, të cilët gravitojnë në Republikën e Maqedonisë së Veriut. Nxënësit do të kenë ligjëratat e tyre, disa pjesë të nxënësve të cilët do të jenë të angazhuar në për kërkesat e xhamive të cilët do t'i kenë, ato do të jenë praktik për të ardhmen. Praktik në të ardhmen me kërkesat e xhamive të cilët gravitojnë në vendet e tyre, të cilët do të jenë statik gjatë gjithë muajit të Ramazanit. Pjesa tjetër e cila do të jetë me incizimet të cilat do të bëjmë freski Ramazanit, të cilat përgatitemi dhe incizojmë që t'i kenë nxënësit t'japin mesazhet e tyre, por edhe nxënëset e medresesë do të kenë nga një temë që do t'japin freski Ramazani mesazhet e tyre. Pjesa tjetër do të jetë leximi i fjalëve të Allahut lart madhëruar, Kur'anit famëlar, pasi që jemi muaj bekuar, që do të lexojnë minutazh dhe do të jepet ajo në kohë caktuar. Do të kemi pjesën e ilahive, të cilët do të jenë nga kori medresesë apo zërat bukur të cilët do t'i veçojmë që ato të jenë aktiv gjatë muajit Ramazanit. Kemi komisione të formuara nga Bashkia Fetare Islame në nivel qendror, në nivel republikan, në nivel të diasporës, nga profesorët dhe profesoreshat, ku do të jemi aktiv, do të jemi në mesin e xhamatit, do të jemi në kërkesat e xhamatit, vetëm e vetëm për t'u zbukuruar krejt njerëzve këtë muaj të bekuar, për ta shijuar atë më të mirën, atë më të begatën që është muaji i shenjtë i Ramazanit. Jemi në dispozicion të gjithë besimtarëve musliman, pa marrë parasysh ku janë brenda apo jashtë vendit. Zotë t'ju jap suksese në këto aktivitete të bollshme të cilat i treguat ju. Dhe për fund mundet një mesazh për muslimanët e trevave tonë. Mesazhi muslimanëve në trevat tona është që ta shijojmë këtë muaj të bekuar të Ramazanit, sepse janë ditë caktuara dhe shijimi i këtij muaji të bekuar është padyshim me atë freskinë shpirtërore. Freskia shpirtërore jashtë agjërimit e kemi edhe leximin e Kur'anit famëlar, që t'jemi më afër Kur'anit famëlar, t'jemi larg muhabeteve kota, përgojimeve, thashethanave, të duam atë të mirën, të vërtetën, të duam atë që Zoti e ka dashur. Muhammed Mustafaja sallallahu alaihi wasallam e ka dashur, dhe ne të mundohemi, nëse nuk e mbrim atë maksimumin, bërëm të jemi në atë rrugtimin e asaj, që të shijojmë këtë muaj të bekuar sa më mirë, sa më bukur, dhe të dalim faqebar para gjithëve. Drejtor, ju faleminderojmë që morët pjesë në emisionin Mesazhi i Ramazanit 2025, cila organizohet nga Muftinia e Tetovës. Këtë radhë pak më ndryshe, jemi në këtë ambient kaq të ngrohtë, të rehatshëm për gjithë muslimanët. Zoti t'ju jep jetë gjatë, shëndet dhe shumë suksese në detyrën tuaj. Ju falenderojmë për iniciativën, ishte kënaqësi, falenderojmë Muftininë e Tetovës, TV-kohën dhe juve që jeni iniciator apo kryesuesi gjithë kësaj. Ishte kënaqësi, faleminderit. Të nderuar teleshikues, ju urojmë agjerim të lehtë dhe të pranuar dhe ju falenderojmë që ishit me ne. Jemi në fund të emisionit, deri në takimin e radhës. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.